përveç kombëtarëve shqiptare, pa marrë shkon si shkon. Për ty vetë, cilat janë skuadrat favorite? Unë besoj se... Cita është katër shëja jote? Katër shëja ime, unë besoj, unë doja t'isha. Jam tifoz me De Bruyne, doja t'isha Belgjika, do t'ishte Anglia, do t'ishte Spanja dhe një nga grupi jonë. Francë, nuk është e fare? Këtë ratë se besoj. Oh, me shqitjen, i vetë me që më thua? Me shqitjen e Bampes, në të Reali, kujtë unë do ndryshojnë shumë gjëra. Do raportet në ekip? Raporti brenda në ekip. Sa e rëndësishëm është raporti shoqëror apo koleg, mes kolegësh në ekip? O shi rëndësishëm apo se cili punë vetë la bëdë? Jo, pa dyshim, pa dyshim. Po s'pa të frymë nuk se të ketë sukses asë njerë. Këtu edhe kamarierë të jesh, po su lidhe mirë me banakjeri në gjera të shkojnë keqë. Normal, normal. Dijovëm, si komenton të punën e Tikalesh i Uzuni, apo është? E ka punë trenjerit. Qiko, shille parë që doja t'jebja unë të trenjerit ishte të pak të nderi në fund të kampionatit evropian mos të mësonde asim fjallë shqip. Ashtë e bukur, kjo, për arsye mos të gjonde asgjë. E marrë. A to e në vendimet e trenjerit, pa dushime meritonin. E meritonin. Por, këtu janë vendimet e trenjerit cilat neve sot s'duhet t'i vëmë në diskutim, sepse ai ka shumë arsye për të qenë vetë i suksesshëm. Gjëra që ne si jashtë ndoshta nuk i dim dot. Ne nuk i dim brenda në ekip si çfarë. Por dhe ata e meritonin për arsye sepse kanë kontribuar për ekipin kombëtar. Kanë kontribuar që ekipi të vëjë atje.